Paraditën e sotme është përkujtuar në Durrës 82 vjetori i rezistencës ndaj pushtimit italian. Në ceremoninë e zhvilluar në përputhje me protokollin shëndetësor, merrin pjesë kryetari e Bashkisë së Durrësit Emiriana Sako, prefekti Roland Nasto, kryetari i qarkut Alfred Mullaraj, deputet dhe veteran. Fjallën e rastit në këtë ceremoni përkujtimore, e mbajti drejtori i arsimit, kulturës, rinis, sporteve dhe komuniteteve fetare pranë Bashkisë së Durrësit, Adrian Gura, i cili vlerësoi këtë moment historik duke u shprehur se ka data që nuk ndryshojnë kahje kur. I tillë është edhe 7 prilli i vitit 1939. Ka data që në ndërim të brezave ndryshojnë dhe vlerësim. Ka data që nuk ndryshojnë kahje kur. I tillë mbetet për ne 7 prilli i vitit 1939, një datë zezë për Shqipërinë dhe për Europën. Vendi vetëm në kontinent që u pushtua përpara se të fillonte lufta e dytë botërore. Ishte era e parë që Shqipërisë, shtetit më të ri të Evropës, i shpalli zyrtarisht luftë dhe akti i gjendjes së luftës përmbylli me pushtim. Ky shesh ku jemi mbledhur sot është dëshmitar i njërës prej qendresave më të hershme antifashiste në botë. Dhe ky fakt është në nder të këtij vendi. Pjesëmarrësit kanë bërë omazhe pranë bustit të Mujo Ulqinakut, ku kanë vendosur edhe kurora me lule.